Intervjuun që na ndiqni, përsëris dhe një herë. Tre janë momentet themelore të këtij procesi. Moment themelor që ky proces të ecte ishte heqja nga plani i përhapjes forcave të armatosura me firmën e prezident Republikës. Sali Berisha nuk ka dërguar kur një propozim të tillë si kryeministër tek asnjë president. Por, dokumenta zyrtare faktojnë se që nga viti 2000, tereni Sport Club Partizani i poseduar jo në atë moment, por që ishte vendosur në tokat e 5 familjeve tiranase, në viti 2000 nuk kishte lidhje me ministrin. Nuk kishte lidhje në këtë shkallë sa që a i kishte mbetur tereni askujt, ndërtesat askujt, dhe duke t'i keqardhur, ministri Ismail Leshi me një shkres urdhëron shtabin e përgjithshëm që ta marrë në mbikëqyrje dhe të mos lejoj zhvillimin e mafjes mbi te, sepse ajo mbeti toke askujt dhe tereni askujt. Pra, heqjen nga plani i përhapjes forcave të armatosura e kanë bërë të tjerë para vitit 2005. Së dyti, çdo veprim i qeverisë Sali Berishës pas 2005-s është bërë bazuar në listën zyrtare të presidentit Republikës mbi pronat e forca mbi pronat e plan përhapjes së forcave të armatosura. Në këtë dokument klubi Partizani nuk ekzistonte. Tani ka dhe një moment kyç këtu. Ka një moment tjetër kyç. Pa të cilin aty ndërtime nuk mund bëheshin. Dhe ky moment kyç është ndryshimi i destinacionit nga teren sportiv në teren urban. Këtë akt e ka kryer Edi Rama me datën 6 qershor të vitit 2006. Në një kohë kur të themi këtu, asnjë nga objektet nuk ishte privatizuar. Asnjë nga objektet. Pra, në u kthyer nga terene sportive në zonë urbane, kjo u bë direkt nga Edi Rama në vitin 2006. Përsëri, po Edi Rama, në vitin 2008 apo 2009, kontrakton studion zviceriane Urban Plan për të bërë planin e zonës. Dhe kjo studio e kanë dokumentat e saj dhe janë arkivat e bashkisë e cilëson këtë zonë urbane. Ky Shalsi i Ramës që është tani në parlament, ky shkon të bënd të ndigjesa me qyetartë dhe konsulta edhe për këtë zonë për ndryshimin e destinacionit. Pra, këto janë të vërtetat themelore. Së treti, një gënjeshtër pa fytyrë, pa turshme, e gazetarëve të paguar nga prokuroria dhe të tjerëve që nuk kanë vëmendjen ta lexojnë, se ky proces është kryer me urgjencë. Ky proces, të dashur qytetare, qytetare, ka filluar në vitin 1994 me kërkesën e këtyre 5 familjeve të Tiranës për njohjen e pronës në Komitetin e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Komiteti ka njohur pronën. Dhe jo vetëm ka njohur, por ka kthyr dhe një sipërfaqe disa mijëra metra të saj që ishte krejt e lirë. Krejt e lirë. Procesi ka vazhduar
Në vitin 2000, 2004, e me radhë, procesi është kompletuar në vitin 2009, por prit prap do t'jemi të sakt. Fini i pronave, më fali, njohja e pronave, kthimi tyre, e cil, për të cilin prokuroria e partish Melonaj pretendon se ka ndodh brenda vitit, ka ndodh nga viti 2006, pra është një gënjeshtër, gënjeshtër e turpshme. Ka filluar në 94 dhe ka vazhduar gjerë në vitin 2009. Gjerë në vitin 2009. Në qofë se pronat, këthimi, duan, më fani, njoja dhe këthimi përfunoj, ta supozojmë në vitin 2007, mbetëshin për të privatizuar objektet e ndërtuara mbi këto prona, sepse kishte objektet ndërtuara.